të ndëruar përfaqësues të medjave, të ndëruar qytetarë. Këto ditë Ministria e Punëve të Brendshme festoi 41 vjetorin e njësisë policore Tigra, e cila dhe pas 4 dekadave nuk ka asnjë shqiptar në radhët e vet. Në këtë njësi, diskriminimi dhe ofendimi i shqiptarëve bëhet i dyfisht. Jo vetëm që nuk pranohen, por edhe nënshmohen, me arsyetimin se pranohen vetëm ata që kanë aftësi fizike dhe psiqike. Sot ky njësit për shqiptarët mbahet mend vetëm si i tillë që ka përgjakur shqiptarët që nga themelimi i shtetit, si në ngjarjet e Bitpazarit, Strugës, Tetovës, Gostivarit, si dhe në konfliktin e vitit 2001, dhe në çdo aksion që pasoi pas këtij konflikti të 2001. Tigrat operojnë në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme, ku Partia Shqiptare në pushtet, Bashkimi Demokratik për Integrim, shpesh herë është mbur se ka pasur zëvendës ministra edhe ministër një kohë. Me që Tigrat quhen njësit antiterrorist, pyesim qeverin dhe ministrin për kace. Mos vallë shqiptarët që u ndalon pjesëmarrje, i trajton si terrorist apo të paaft, bile edhe të pabesueshëm për këtë shtet. Ju falënderit. Po qituani presamisin në mediumit e po qituani javnost. Denovive Ministresa të Zavnat Treshtë një ravët. Proslavi 41 godishtina në policiskat edinicë të Tigri. Ua kjo është i po 4 deceni nema një të edhen edinsen Albanes vonicinit e redovi. So ova edinicë, diskriminacijata i në vredata kon Albancite stanuat vojnë. Tje ne samo što ne se prifateni, tukuj se poceniti so obrazloženje deka se primaat samo onije koji što imaat fizička i mentalna sposobnost. Dereska, ova jedinica ka Albancite se pameti samo kako jedinica koja gi krvari Albancite. Od denot na formiranje te nova država, kako za vremena nastanite na Bitpazar, Struga, Tetovo, Gostivar, kako i konfliktot vo 2001-a i kse koja politiska akcija koja sledeše potoa. Tigrite funkcioniraat vo ramkite na Ministerstvato za vnatrešnje ravoti, kade što vladeačkata albanska politička partija DUJ često se fali deka imala zamenici ministri, a jednovremeno i minister za vnatrešnje ravoti. Videki Tigrite se narekuvaat antiteroristička jedinica, ја прашуваме владата и министерството, ги прашуваме нив, дали може би албанците на кои им се забранува и им се забранува учеството, ги третираат албанците како терористи или може би како за неспособни, како за недоверливи за оваа држава. Ви благодарам.